Besim, të gjithë qytetën e Kuksit vetëm e bëjnë. Tashi unë ju bëjë thirrje të gjithë qytetarëve kuksian da më shteshin këtë fushat madhore që do marim nga sot e deri sa ta mbushim gjithë Kuksin e bëjnë. Po kështu ju bëjë thirrje dhe biznesëve që kanë mundësi na mbështetën, marim sa më shumë blina dhe ta vendosim Kuksin një nga qytetet më të pasë. Do të ngjelet bepër këtu. Historia dhe ta mare. Jo. Si shke mjell 20 blina këtu, në gjdo qerë dhe kofë blina. Po edhe në haftira publike tjera. Do t'i heqim gjitha to plepat. Në më thëmë nuk kanë asë nuk si e në jarom, nuk e pastrojnë qytetit. Nuk e pastrojnë ajë. Janë të rëzikshëm, nga erat, nga gjërat. Kushtë e bliri është, e ka edhe aromën, pastrojnë dhe ajën e tjera tjera. E dim në cisi që ka blinë. Kur që shumë mirë, të mjëllëm kjo me blinë kompletu dhe gjëvdet punohet dhe kjo të mjëllëm dhe kjo me bashkë. Që është mjëllë të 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 mjë